Përshëndetje të dashur nxënës. Sot do të flasim për ndërtimin e formulave në bazë të valencave. Me ju do të jetë mësimdhënësja e kimisë Buleza Kuqi. Pra sot do të gjejmë valencat e komponimeve, do të analizojmë rregullat për gjetjen e valencave dhe do të shtjellojmë shembuj të ndryshëm. Vetia e një atomi për të lidhur me një numër të caktuar atomësh të tjera quhet valencë. Formulat kimike shënohen duke u bazuar në valencat e elementeve përbërëse. Në komponimet e hidrogenit, shumë lehtë mund të gjendet valenca e elementit përbërës. Valenca e elementit në këto komponime është e barabartë me numrin e atomeve të hidrogenit. Për shembull, në molekulën e ujit, hidrogeni është 2 valent, sepse për të janë të lidhura 2 atome hidrogen. Si gjendet valenca elementeve në komponimet që nuk përmbajnë hidrogen? Në molekulën e klorhidrikut, atomi klorit është 1 valent, sepse ai është i lidhur me 1 atom të hidrogenit. Ndërsa, në molekulën në ACL, në qoftë se, atomi i hidrogenit zëvendësohet me atomin e natriumit, atëherë klori prap është 1 valent. Edhe natriumi është 1 valent sepse ka zëvendësuar 1 hidrogen. Te kloruri i kalciumit, kalciumi është i lidhur me 2 atome të klorit. Meqense në këtë komponim klori është 1 valent, atëherë rrjedh se kalciumi është 2 valent. Në molekulën e klorurit të aluminit, alumini është i lidhur me 3 atome të klorit. Edhe në këtë komponim, klori është 1 valent. Nga kjo, del se alumini është 3 valent. Nga këta shembuj të dhënë, shihet se relativisht lehtë mund të përcaktohet valenca e një elementi kur ai formon komponime me hidrogenin. Ose, kur atomi i atij elementi zëvendësohet me atomat e hidrogenit. Por, të gjitha elementet nuk formojnë komponime me hidrogenin, po ashtu edhe të gjitha nuk zëvendësohen me atomet të hidrogenit. Oksigjeni me elementet të tjera formon komponime të cilat quhen okside. Pra në okside, si kurse edhe në ujë, oksigjeni është 2 valent. Pra CO2, dioksidi i karbonit përmban një atom të karbonit të lidhur me 2 atome të oksigjenit. Oksigjeni në këtë komponim është 2 valent. Për atom të karbonit janë të lidhura 2 atome të oksigjenit. Valenca e karbonit është 2 fish më e madhe. Pra karboni është 4 valent, kështu që dioksidi i karbonit quhet edhe oksidi i karbonit 4. Përcaktimi i valencës në komponim që përbëhet prej atomesh të dy elementeve. Kur dihet valenca e njërit prej elementeve është shumë e lehtë. Për këtë qëllim i zbatojmë këto rregulla. Në molekul, produkti i valencës dhe numrit të atomeve të një elementi duhet të jetë i barabartë me produktin e valencës dhe të numrit të të gjitha atomeve të elementit tjetër. Kështu, për shembull, në formulën e Al2O3, produkti i valencës dhe numri të atomeve të dy elementeve është i barabartë me 6. Për aluminin 2 herë 3, që është 6, dhe për oksigjenin 3 herë 2, prap është 6. Që të përcaktojmë valencën në raste të tilla veprojmë kështu. Produkti i valencës dhe i numrit të atomeve me valencë të njohur pjestohet me numrin e atomeve të elementit valencën e të cilit e kërkojmë. Oksigjeni në këtë rast ka valencën 2. Hersi është valenca kërkuar e atomit të aluminit në rastin konkret kemi 6 pjestu me 2 që na jep 3. Pra, alumini është 3 valent. Për këtë arsye, Al2O3 quhet oksidi i aluminit 3. Këtu kemi paraqitur emrat e oksideve të azotit. Formula e oksidit në 2O, valenca e azotit Ne, emri i oksidit oksidi i azotit Ne dhe leximi i emrit të oksidit oksidi i azotit 1.
Në formulën e një komponimi, shuma e njësive të valencës së atomeve të njërit element është e barabartë me shuma e njësive të valencës së atomeve të elementit tjetër. Pra, të dashur nxënës, angazhimi juaj sa i përket kësaj njësie mësimore duhet të jetë që të gjeni se sa është valenca e hidrogenit dhe oksigenit në molekulën e ujit. Ju faleminderit shumë për vëmendjen tuaj.